Po vajza mekanike, ka? Jo. Pse? Rese natur prove tani. Pse mo? Natur prove. Gjithaj do na shikoj gjithaj publik. Pse ça thon? Pse ke turp ti? Po jo se kam turp, po. Nuk ka vajza që bën. Tani mos ia fut kot. Po pse është profesion i vështirë për vajzat? Po, dorban, vajzat mund të luajnë thonj, mund të bëjnë punë. Kështu. Ja, të kontrollojmë çik të tjera. Po ja, mo mund të bëjnë thonj të zeza këtu si mekanik. Ka ndonjëra për shkakun që të thotë ty? Për ça? Po Eloen, kam qef që të bëhem mekanike. Unë i them nuk ka vajza mekanike, mos hajde. Mos hajde. I bia shkurt muhabetit, s'kam se të merre me ato 3 orë. Po ka raste që ti merresh me ndonjërin më shumë? S'ka shans, unë me asnjërin s'merrem. Për të mos humbur asnjë prej intervistave në Real People, bëni subscribe në kanalin e Euronews Albania.